Të pritet të ishe një shok dhe të thoje, kam afruar Francescën se shifja një vajzë në vlerë, po sot, sot ti mi e këthyre kundër në mes të prajmi. Unë ty të kam llogaritur shok meriton. Po ti influencosh nga Helbin, nisës te kam par shumë qartë. Edhe më hodhe poshtë në mes të prajmi, po unë nuk po të pysë ty fare. Unë nuk hidhem do të poshtë dhe të dalë keqë unë në publik, sepse doni ju apo lojët e kësaj vajzës, okej? Nëse doni ju këshumë vazhdojnë. Unë nuk ri... What is happening here? Bravo, meriton nga gjitë nga shpia. Në publik del kesh kur je fej. Ajo vetë fundi sot fundi. Nuk dalu kesh në publik se do t'i thot meritonit. Jo, Mikol, se ti del vetë në publik kesh se se je vetë. Meritoni mua vrua. Meritoni di që jetë mirë i ka fruar. Unë këshu e di. Nuk di që asë mirë. Ja po ta pëllë në fruar. Me gjysh ka qenë. Jetë mirë. Rëna në kurtin e jetë mirë. Rëna në kurtin e E një sa më ka thonë... Unë di që e një ka përbar të dy. Kur s'ke i kom vesh, do përshë shpina. Nuk o sa përbar të jom, asë kujem. Unë kam parë që e majeni, majeni. Që se bërë ma përbar të këshim vëtë rejtë. E një ka qeska, që ka përbar. E, mu zë bëjt të pishmash. Shqipën ambulant. Krapën grauzen. Fujt të dujën të në zonë, të mërë. Krapën bagen. Krapën bagen, urgentën. Kranken bagen, kranken bagen. Krapën bagen. Qa është ajo? Baklava? Baklava? Jo, praj me mbrojta. Urgentën, krapën bagen. Filë shonë ujnë të në. Në si. Unë e praj me mbrojta, vajzën. Për të kunder. Ju boftë mirë. Ku e ka, jo, nuk dalë keqë në publikë, thëllë. Ja, që lutem, vetëm nga frej qik, ja pragëm. Dhe të pashtu, është i kalu limitët, se filloj non stop i njësën me. Pas ka majdanos. Jemi shokë. Ajo qau kur vyra unë, ma, për për këtë bukë, për këtë gocës, qau kur vyra unë, për kanë. Këtë mbajgë. Ka problema. Duhet të ketë problema, beton. Qau ujëm. Në për momentin, lesën është në stresuar. Më dur nga vjetë. Ju bëhë mirë, baklavan dhe. Pa, baklavan. Baklavash. Thërë hedin, thërë një të tjerët. Unë do doja minëzej këtu me kalluzit, e? Po, nga ty ta jo. Julia! Rikë se të bërëm. Ti vetëm një gjë. Që të shtunës duha të dalësht ti nga këtë shpje. Nëmë të dalë Rikja. Ta të dhe shprajë, bra. Unë, ti, aji, ajo, kusht tjetë? Ne ju atë ato. Ka ishtë di? Mangi, mor një prej për shqyqe. Le, mos i po, le, piskena, lërë. Qa për më? O, meriton. Qa për më? Qa për më? Qa për më? Qa për më? Francesc. Qa për më? Shumë. Lërë. A vetja kuj? Qa për më? E kupton. Lene, hej. Do t'i bëjle. Ajde, lene. Hedi. Po, lene. Dhe qëtësohet. Po, të mësikena, le. Dhe qëtësohet. Në që të sojtë, vla. Meriton, do vishë? Ti thonë në italisht është një shpreje ki... Në që të sojtë. Shumë, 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 shumë. Hajde, që të sojtë. Vjen jetë mirë e që të në. Qa për të sojtë? Në të di kanë gjerë atë të dritë. Në të dojnë kete do të që ke lavanteria do t'i dalë. Pa. Që të sojtë? Ka dalë kisë në publik. Imaginu sa po kanë shpreje. Ka gjerë meriton i kisë në publik. Thank you.